Forca e vërtetë nuk është të mos rrëzohesh, por të ngrihesh sa herë që rrëzohesh. Ka ditë që nuk ke më fuqi, nuk ke më motiv dhe gjithçka të duket bosh. Por, në atë çaste, kujto se Zoti nuk të la kurrë vetëm. Ai e di çdo rrahje zemre, çdo mendim që të rëndon dhe çdo frymë që mban me vështirësi. Forca nuk është në trup, por në bindje, në bindjen se Allahu është me ty edhe kur gjithë bota nuk është.